O, sa mi... Hek me taravele! Qyqa, mi ti më gato ti më mi? Me veten tate? Hek, hek, kryj në i kazon të hash për darkë. Ua, që janë këto kështu mi? Ua. Me veten e vetë në krasë mua jo mi. Hyk mi dhjesë gjibosme. Hyk mi. Ua. Nuk më lejë rehat mi. Ku më rref mu ku i rref asaj? A më kuptove? A mi mroma gjithve. U, mi mbroma se nuk ju pashë ne juve vallaj. Nuk na pe, ha? Mi mbroma. Mi mbroma. S'ka gjë, nuk quhet. Ne rastësisht domethënë dolim një shëtitje këtej, thamë edhe ju kush jeni se nuk Kush jam une? E në ti me. Nuk njeh ti mue. Po ta them mamaja, s'ma ha mend, në. Pse me si jeton duke mu ty? Po kush je pra, kush je? Po gjithë ma keni hartë ke unë se ju kom klienta. Po? Po mi zonjushe mos mu nif mu se javë për javë je ble plaçka të përdorme. E! Ah, ah, jo, zoj. Zoj, unë? Ene ti, ene ti, ene ti. As unë. Ene ti. Edhe unë ja. Ene ti, valla si ftyre pame, po më dukesh. Jo, mi nuk o malli im ky, jo. E si ka pas është malli im? Ti po, po, ti po. Jo, jo, mos më fir, unë i kam firmat e robat. Leni me pordhë ti pas me firmat. O, zoj. A mos ta në në si një. Po ça thu ti me ti ku vja ti thu, a më në uli qik, bëj unë si tonë. Po kush je se s'po të kuptoj fare, kush jeni? Nuk më njeh prap ti more. Po s'të njoh pra kush je? Po Xhevria pra, Xhevria Diut. Ah, Xhevria Diut. O Xhevrie. Po Diu kush është se nuk e njoh. As Diu? As Diu nuk e njeh ti. Jo, as Diu as ty. Po burri pra. Burri! Gruaja e Diut je ti. Po. Xhevria, mirë se erdhe Xhevria, po. Mirë. Ça halli t'ka prur, ça halli t'ka prur. Ça problemi ke? Qyqa me çuno. Po hallet na bo mullar ne me ti? Oh. E. Ah, Po s'ta qan njeri halli, po ik, ik, ik shih punën tate Ikim ne. djali, ik, ik, Jo. ik, me, me, Iki, e marrëm po nesër në orën 10, është apo për pushim nesër, është e diel. Çfarë? Ë, Nesër, nesër, aty Nuk ka pushim, e. Një palë këpucë 43 të jam në ato në Ti këtu ke portokalli. Mirë, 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 faleminderit. Vazhdo, vazhdo Xhevria. Vazhdo Xhevria. Xhevria. Po nuk ta qan njeri hallin mi, po më ka zonë halli mos mi, po nuk më do nusja mi. Po që i kam bo unë asaj mi? Pa ba ma derën ajo tani, i qitë brekët më shesh. E, nuk më do mu ajo tashi. Ma prishi çunin, ma mori për vete, më shkoi çuni kollovar. A më kuptove? Po qafsha Diun. Po ça janë bo këto njerëz kështu mi? Nuk i ze gjumi tullap për tjerët mi? Ça janë këto kështu? Këtë bukuri e në njeh ti, këtë përballë? O mashtrusja modha jo? Shet aspirina për me njel me barrë. Ale goca vetë. Sa llapazone! S'le njeri pa shajt. E ne juve ju ka sha rrezik. Po kur më kishte shajnë e mu, që mu... Që mu boft kur bon, para mrapa mu boft. Po priti, sa hap derën, veç kur dele në ajo hajdutja, magjistrica. Të bojna, bojna gjina këto mi, të morin burrin. Jo, mi, Ka pas lezet, në kohën time s'ka qenë kështu, apo e kom gabim? Pa kom qenë në vete zgjut, kom qenë verveli dhe modhe. Ah, këto gjoj bojsha, valltare, kërcimtare. Piktore, muzikante. A më kuptove? Ju thashë mo, u ka prish dynjoja. Mirë këta të rinjtë, ja këta. Po kur bojnë në pleqtë mi si Don Juana? Ua! Rrite njoni e më fishkëllet e mu qy prej ballkoni. Ça do me i thash? Ça do? Apo do me ta qitë? Se di unë ti, gjithë e kom frikë, na! A më kuptove? Një kështu puna. I thash unë, ti shif atë gocën dhe gocës tate, i thash, që s'la vorri bom Sali Dem pa u shkëlly, i thash. Një këte, e ma së më shif mu. Po priti, po ça brezi o ky kështu mi? Janë tu dalë pa brekë fare mi. I ko qitë gjitha në shesh mi. Me gjokse anej, knej, mauni me pra. Këtë gocën e këtij Don Juanit, e kish ba dhiu im zblyt fare, sikur s'kishte vesh gjo në trup. Qafsha diun, po gjasme ojne me shkollë. Ça shkolle ba jomi? Dhifsha shkollën. Gjasme shkon shkollën e bredh me dashnorat. Ça merr masanej? Diplom kurvash merr. Një kafë. A më kuptove? Një kështu. Një kështu puna. Po unë jam zonjë gru, e ne rroj mirë djersën e ballit. S'kam nevojë për ato qelpsina, diploma, ça quhen ato. Ju kur të maroni, hecni anej se kom hap idenë të ri. O me... Pra, o me plaçka gjermone, mi firmato. Bëjmë në ulje sezoni.